can fly. Ai duhet të kthehet në realitet, rrëfehet Armand Lokllogjeri, jo çfarë thot për Luizin duke e kritikuar, nuk flas me të. Tenori një u shqiptar, një kosish dhe ishbanori Big Brother VIP 2 Armand Lokllogjeri, ka folur së fund me eksperiencën në Big Brother VIP ku është ndaluar edhe të raporti me fituesin e këtij edicioni Luis Ellen. Në një intervjistë së fundmi ai tregoi se ky vit ishte plot me sfida dhe momente të bukura, ndërsa për sa i përket hyrjes në Big Brother VIP Albania shprehur se nuk është penduar për asnjë gjë. I pyetur në lidhje me raportin me Luizin, Armando tha se nuk ka më kontakte me të dhe se nuk do të flas për një kohë të gjatë. Ai u shpreh se sipas tij Luizi duhet të kthehet pak në jetën e përditshme, i jetës normale, jo të vazhdoj të mendoj Big Brotherin akoma lojën. Kujtojmë që të dy artistët njën prej kohësh, por miqësia u kris gjatë eksperiencës së formatit Big Brother. Ndër të tjera, tenori tregoi se bashortja e tij Aida ka qenë kundër që ai të bëjë pjesë e këtij formati, por kur doli tha se ishte shumë krenare. Teksa e pyet se si e kanë gjetur këto kryshlindje dhe se është penduar ndonjëherë që është përfshirë në Big Brother, ai tha: "Unë asnjëherë nuk kam për të penduar gjatë rrugtimit të jetës time për atë që kam bërë. Big Brotheri ka qenë një eksperiencë shumë e fuqishme në jetën time. Nuk është se do të bëja ndonjë gjë të madhe ndryshe, sepse aty mund të jesh ndryshe javën e parë jashtë karakterit tënd, personalitetit tënd, por prap do t'i shfaqesh veten. Aida ka qenë kundër që unë të bësha pjesë atij formati, po kur dola nga formati është ndjerë shumë krenare, sepse ka parë tek unë edhe shumë cilësi të tjera që ndoshta si kishte vënë re në jetën e përditshme." Ndërsa i pyetur për Luizin se si ndihesh dhe nëse flisni bashkë, apo i ka parë filmin, ai tha: "Jo, nuk flasim, nuk përshëndetemi dhe nuk mendoj se do të flasim për një kohë të gjatë, po sepse unë mendoj se Luizi duhet të kthehet pak jetës e përditshme, jetës normale, jo të vazhdoj të mendoj Big Brotherin akoma, lojën." E pash filmin e ti, filmi më pëlqeu, filmi bukur, deklaroi Armando.